temën e parë, në fakt kolega jonë Lediana Braçi ka përgatitur një reportazh fantastik në kishën e Laçit apo në kishën e Shnandojt, ashtu sikurse njihet. Të martat e kishës e Laçit kanë nisur tashmë, janë 13 të martat, të cilat besimtar të besimeve të ndryshme, sepse kjo është e veçanta dhe kishës e Laçit, bëhen bashk dhe shkojnë për gjatë të martave, disa bëjnë 3 të marta, disa bëjnë 13 të tila, pra nis një lloj pelegrinazhi, cili përfundon në javën e dytë të qershorit. Me datë, është një datë e rëndësishme sigurisht, duhet thënë, për gjithë ata të cilët besojnë, jo vetëm në besimin e krishter, pra janë besimtar katolik, sikurse e thash, po njerëz të cilët kanë një lutje, apo një lloj dëshire, cila presin për të realizuar. Ka një mrekulli që thonë që ka ndodhur atje kur kanë tentuar që ta rënojnë kishën e Shnandojt, që një pjesë e ushtarve janë rrëzuar, pra nuk kanë mundur dot të ecin. Edhe kjo për shkak është një ndër mrekullit po, më të. Po, thuhet që kisha e Laçit, për gjithë ju që e dini ku është si vendodhje, do në fakt doni ta ndërtoni diku tjetër, po sa herë sikurse tha Flori, ndërtohej atje, vjen re që nuk kishte më ditën tjetër. Të paktën kështu thonë edhe legjendat urbane për edhe atë mrekullin apo ekzistencën e kishës së Laçit. Po, po cila është ndoshta këshilla për gjithë ata të cilët duan që ta bëjnë një vizitë në kishën e Laçit dhe nuk e kanë bërë. Në fakt do kenë mundësi që të shkojnë me makinë deri në pjesën e sipërme të saj, por ka dhe nga ata të cilët kanë zgjedhur si dikur rrugën e vjetër për shembull që të shkojnë deri në një pikë të më pas të ecin në këmb. Simboli i gjithë rrugtimit për në kishën e Laçit është simboli i vuajtjeve që ka patur Jezu Krishti deri në momentin e kryzimit të tij, pra të njehen të gjitha vuajtjet, pak a shumë, si që ka vuajtur dhe Jezu Krishti, simboli i krishterimit për njerëzimin për para se të merte mëkatet edhe të kryzohej. Me gjitha të, kisha e Laçit sigurisht është vjen, kisha e Laçit njihet me kishën e Shën Antonios, apo Shëndojt, si që mund të njohim edhe ne, pra ka një shën i cili është referim ajo kishë, ku thuhet se ka kaluar. Sigurisht që ka interpretime nga më të ndryshme, po më mirë nga gjithë e din vetë klerët, e din vetë përfaqësuesit e asaj kishe që janë aty, apo ndonjëherë nga ana tjetër edhe vetë besimtarët e verior, të cilët janë, mund të themi se edhe në fjalë të përditshme, kur duan të betohen, të betohen në emër të kishës Shnandojt, ndërkohë nga ana tjetër ndonjëherë kjo është kthyer edhe në batutë. Mire, nisim atëherë këtë të martë, çfarë ka ndodhur atje? Lediana Braçi na ka sjellë të gjithë reportazhin nga kisha e Laçit. Kemi ardhur në kishën e Shnandojt në Laç, ku për 13 marta mira qytetarë nga të gjitha besimet fetare vinë në këtë vend të shenjtë për të lutur për shëndetet e mbarësisë, ku na pret dhe atë prej gjurashaj për ta treguar më shumë për këtë vend të shenjtë. Ja me atë prej gjurasha i cilët nga tregojnë më shumë për të martat e shenjta. Atë falim deri që nga keni mirë pritur, dhe dojnë nga tregojnë më shumë për të martat e shenjta. Të martat kanë filua prej asaj dit në cilën besimtarë që e njihnin Shnandojt, e kishin marë hire për i ti beri sa ishte gjallë, se Zoti kishte lanë shumë karizma, ditën që ja kanë transportuar trupin prej një kishët, një kishë tjetër ishte ditë e martë. E dhe preja saj ditë praktikisht ata janë lillë me këtë ditë. E janë ba 13 të martë, për faktim se dita e fejtë Shnandojt është me 13 qershorë. Atëherë besimtarët kanë preferua nuk do të bajmë 9 ditëshin, por do të bajmë 13 ditëshin si pregaditje shpirtnore për me kremtua ditën e festës ti me 13 qershorë. Sa më të shkoj numri i besimtarëve të cilët vinë këtu, po themi, edhe të martave, po edhe gjatë ditëve të tjera? Besoj? Të është një, më pëlqen me i thanë, thjesht, gjatë një vitit, vjen praktikisht gjysme Shqipëris në këtë vend. Gjatë një të marte, kur fillojnë 13 të marte, si që po e shihni, fluks jashtë i vazhdueshëm, fillon prej mëngjezit, praktikisht rrethore spens, e vazhdon deri në mesnatë. Besoj se pelegrinët kalojnë këtu jo ma pak se 18.000, 19.000 deri në 100.000 vetë, kalojnë gjatë
vetëm gjatë një ditët. Për çfarë luten kryesisht? Dhe ka pasur ndonjë histori, duhet temi, që një personi mund t'jetë bërë një mrekulli në familje? Sepse kemi dëgjuar, shpesh ndjes që ka pas personat të cilët kanë qenë me aftësi të kufizuar dhe kanë mundur që të rifitojnë sërish këtë aftësi. Njerëzit luten gjithmonë për tri gjana që kanë nevojë për këtë jetë. Për shëndet të mirë, për mirëqenje e për fat tjetës. Sigurisht se nuk është mjeftueshme me ardhme në kishën e Shënaut për këto motive. Por Zoti kur nuk i përbuz këto motive, pse ai vetë, Jezusi, si nuk gjilë, askush ju ka refuzuar njerëzve që janë afrua për këto nevoja të trupit, pa e ba një vepër të mirë mbi jetën e tyne ose një mrekulli. Këtu gjithmonë fakti se vjen gjithë ky njeri edhe se shtohen vit mas vitit, është shenjë se Zoti i bekon, se Zoti vepron mbi jetën e tyne. Nga njëherë njerëzit vinë spontanisht e mason, për shembull një çift javë të fundit ka thënë, ka 13 vjet që kërkojnë me pas fëmijë, edhe nuk kam rinë. Ke marrë këtu të kisha Shënaut, i kem kërku Zotit këtë hirë, edhe presim një fëmijë. Ah, sa lajm i bukur. Herë tjera, afrohen njerëzit e ma thonë, kur isha fëmijë, kisha shumë vështirësi me folë, isha i blokuam, edhe Zoti më ka benku aqësa, më ka këthu fjallën, edhe flasë rjelëshëm. Gjana të tila, të ngjashme, me këtë të vërtetën, shpesh herë ma dëshmoj njërzit. Shumë interesante. Edhe diçka tjetër dojë të të pyesaj që përveç katolikve, këtu ka edhe musliman dhe nga të gjitha besimet fetare. Si e keni parë këtë? Besoj se gjysma që vinë janë të krishten, e gjysma tjetër janë të fesë muslimane, bektashjane, ose besimtarë tjerë që nuk identifikohen me asë me krishterimin, asë me fejnë islame, por vinë. Pra, shumë tjerë vinë, Zoti i trajton në njërë të barabartë, si ata që janë të krishten, si ata që nuk janë të krishten, pëse gjithë janë bitë e ti, edhe Zoti i donë dhe një pikën e fundit. Besoj se në këtë kuptim, kisha Shënaut në Laçë luan edhe një rol të bukur, se jam rinë me bashkua fete ndryshme, atë që nështë ana, edhe nëse përpiqna, si njerës, si prifta, si hodelar, me u afrua në fe, nështë ana nuk jam rinë, por Shënaut, me karizmin që ka, mërin me mblel gjithë bashkut në këtë vend, e kështu kryon një atmosferë ekumenizmit e dialogut fetar. Me jove në në zemrët tonë, për shumë ka e nga vim, që në darë për i Zotit e për i të shumësit. Qytetarët e cilat kanë ardhur sot në kishën e Shënaut në Laçë. Le të pyesim se nga cilat vende ata kanë ardhur dhe çfarë lutjesh ata kërkojnë. Është herë e parë që vjen këtu në kishën e Laçit? Jo, ka disa herë që vi. Për çfarë lutesh ti? Për familjen, të kemi shëndet. Për shëndetën familje, në fëmijë, me na prish Zoti marrë, me na hiq Zoti djallin prej Shqipërisë të krejt. E për tanë, për popullin shqiptar, si t'jenë ma mirë, ma kënë ma begati, ma jetes të mirë.
Besoni te kisha e laqit? Besojmë te kisha e laqit, besojmë te Zoti, edhe mos në alëshovë Zoti doret. Në cili vënd vini? Nga Lezhë, nga Bregu Matës. I sa ti vit është që vini në kishën e laqit? Vit për vit. I ndishtë një gjdo të martë, pra një gjdo të martë jeni këtu në kishë, apo? Po, po, gjdo të martë dhe shkujmë. Po, shkujmë edhe me për kishë atyre, në shërgohë. Për qëfar lutën ju? Për të madhin zatë që nga ka falë, dhe për mirësi në familje. Besoni të kisha e laqit? Besojmë, si s'besojmë. Ju ka ndodhë në një mrekulli në familjen tuaj? Ja, drejtë është ja. Për qëfar për lutën i sot? Ndodhë për shdo halë nevoj të mijat, familje, seme, gjithë njërzimit. Pa që mirësi i Ukrahin, Palestin, Rusi, gjitha. Pa që mirësi gjitha familje të une. Besoni të kisha e laqit? Po besojmë, pra ta kime. Vini gjdo të martë? Po, martë e që ta unë e djelë, sa herë të kena mundësi. Qëfar mrekullia ju ka ndodhur në familjen tuaj? Nuk ka ndodhur mrekullia, se kam pa vajzën 12 pa fëmijë, ka djalin, kërë 30 djalin tjetër. Kam pa 19 pa fëmijë, ka djalin. Kam pa 19 pa fëmijë, disa ku, ka vajzën. Pa ti ka ardhur në kishën e laqë të shbërme fëmijë? Po, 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 po. Nga keni ardhur? Nga Tirana. Nga Tirana. Vini çdo vit në kishën e laqit? Jo, është hera e parë. Çfarë moshe keni? Unë jam 19 vjeç. Kam marrë për të lutur. Për çfarë luteni ju? Për mbarësi, për shëndetin tim edhe për familjen. Besoni te kisha e laqit? Është mase, është mrekulli. Ju ka ndodhur ju ndonjë mrekulli në familjen tuaj? Po, për dhe sa kam hektu, besoj, shpresoj, kam njitjet, era shqetsime. Kam një mrekulli me fjalë, si kam herë. Si origjinë jam premjetar, por rritu në Laqë. Qëfar besimi keni? Unë jam musliman. Vini çdo vit në kishën e Laqë? Jo çdo vit, por çdo ditë kur ka të marta. Pra çdo të martë ju jeni këtu. Besoni te kisha e Laqë? Besojmë shumë. Ju ka ndodhur në një mrekulli në familjen tuaj? Mua nuk më ka ndodhur në një mrekulli, por duke dëgjuar dhe duke parë, kam besim të plotë. Çfarë ritualesh bën ju kur vini këtu te kisha e Laqit? E ke ndjesë, domethënë qirin, çfarë ndjesë? Zoti këtu vetë lutem aty, me lutjen si gjithë të tjerët. Nuk i di të gjitha fjalët që mund i din katolikët, por lutem atë dëshirën time, o Zot, më ndihmo, o shtanu, për fëmijë, për të. Dhe i them, me ndofsh ashtu si do ti, o shtanu, për nime. Kaq, një lutje shumë të thjeshtë, por shpirtërore. Po çfarë luteni? Lut në për hallet tonë, për fëmijë, kam letër djalit pa marr hallo. Tani çfarë rituali do bëni? O Zot, ma bë mor djalit moni letrat. E prekni? Po, prekim me gjithë shpirt. Një mos më tej. Faleminderit. Nga keni ardhur zotëri? Unë jemi nga Gjoni Pukës, që më do Marku. Këtu vimi frekuentojmë të 13 martë të shënënit. Këtu është një veni i shenjtë, shumë i bekum. Sigur edhe unë e gëzojemi në nuë. Këte e frekuentuin njërës nga besimet nga matë nërshmet, vi nga të Shqipëria, edhe nga Kosova, edhe nga shumë venet nërshme. A një venë bëmirësie si kas, nga të smoni ka shënësh, kim pas shumë bëmët të mira të respektume. Kështu si këtë gjana, ne me lirin e demokracijës këtë u bëmë për të mirën tonë. Falendrojmë shënanurën se nga një mënë, edhe ju për pjesëmarë se mërë i pjesë to. U e mirë njofës. Qëfar mrekullia ju ka ndodhur në familjen tuaj? Unë në familjen time. Dhe për qëfar lutën ju? Lutë për shnetë, marësi, tjenë mirë fëmijë e mi largu, po tjenë mirë ku të qenë. Qëfar rituali keni më bërë sot? Dhe qëfar i keni këto që keni në duar? Këto janë letra që kemi lani mesh të shenjë të ilomina, shenjët për familjen time, për njërës të mi, për shnetë marësi. Këto kas, kjo kisha veli deku. Një mesazh të fundit për ta mbyllur atë, çfarë i uron të gjithëve? Po, një gjë kisha më dashur me vënë dukje se në këtë kishë, edhe pse njerëzit vinë të shënanohu, të shajtori e shënanohu, por praktikisht në qendër të asaj që na shpallin në këtë vend është Jezu Krishti. Në qendër të shpallis është ajo që kemi kremtua këto ditë e po kremtojmë se është vdekja Jezu Krishtit në kryq për mëkatet tona, e rinjallja
prej dekurve me cilën Zotin e alorën jetën, e jetën e plot, e jetën e pasosën. Praktikisht, ky është mesazhi kryesor që shpallet në këtë vend. Sado që nështë ta njerëzit nuk e kanë dhe dijen e plot se ai kryi që dominon në këtë mal është shaja se kush është këtu Zoti i shpisë. Zoti i shpisë është Jezu Krishti, shnanohu është shëptori i ti, e laj vete ka shpal Jezu Krishtin, e si e shihni edhe në statuin e ti, ai nuk e shpal vetë vetën, por e ka ndorë Jezu Krishtin fmi, e le bashkë me ta librin e ungjillit, që do me thanë, kjo është shpalja që bëhet edhe në këtë vend. Të falenderoj shumë. Mirë, ndoqëm edhe reportazhin e përgatitur nga kolegja jon, Lidiana Braçia, për të martat e kishës e Laçit. Faleminderit Atit që ka folur në këtë reportazh dhe gjithë njerëzve të cilët pranuan të flisin, besimtarëve të cilët treguan pak nga përvoja e tyre, nga ëndrat, dëshirat, lutjet e tyre, të cilat çfarë ishte shumë interesante, sikurse ndoqët ishin njerëz cilët vinin nga qytete të ndryshme larg Laçit, larg ndoshta edhe Tiranës, vende nga jugu, nga veriu, edhe të besimeve të ndryshme të cilët kishin ardhur apo siç thonë edhe besimtarët kishin njet që të vinin në kishën e Laçit për të lutur për veten e tyre, për familjarët e tyre, apo sikur se than, kishin edhe disa mrekullit të cilat u kishin ndodhur në familjet e tyre. Urojmë që lutjet të shkojnë gjithë secilit, absolutisht, të realizohen. E vërtet, në fakt edhe ai urim vjen për të gjithë.